Kryetari i Partisë Demokratike të Serbëve në Maqedoninë e Veriut, Ivan Stojiljković, aktualisht deputet por i cili pritet të jetë zëvendës kryeministër dhe ministër në koalicionin qeverisës në mes të VMRO-s dhe Vlenit, ka thurë lavde për terroristët serb që u vran vitin e kaluar në Banjskë të Zveçanit nga zyrtarët policor të Kosovës. Lavdije përjetshme popullit serb që me gjithë terrorin e papar mbijeton në diepin serb dhe nuk i le vatrat e tij shekullore, përball bishave të egra të kurtit të dragojnëve ndërkombëtar, lavdi serbëve nga Kosova që dhan jetën në mbrojtje të shtëpive dhe tokës së tyre, amtare nga shtypja dhe tirania, në rritje nga autoritetet e regjimit pushtues të shqiptarit dhe shprehu paqe në polici shqiptare. Tha Stojiljković një deklaratë me shkrim për media. Tutje, në deklarimin e tij, Stojiljković ka akuzuar bashkësinë ndërkombëtare se po abuzon me popullin serb duke shtuar se është gjithnjë më qartë se qëllimi i tyre është i të bëjnë serbët dhe se paqja pa serbët është historia e tyre kryesore. Serbia po përgatitet të japë Rio Tinto dritën jeshile për të zhvilluar minjerën më të madhe të litiumit në Evropë 2 vjet pasi Beogradi pezulloi projektin duke hapur rrugën për një nxitje të konsiderueshme në industrinë atomjeteve elektrike të kontinentit. Presidenti Vučić tha se garancitë reja nga giganti global i minjerave dhe Bashkimi Evropian duken të mjaftueshëm për të trajtuar shqetësimet e Serbisë nëse standardet e nevojshme mjedisore do të përmbusheshin në luginën e Jadarit në perëndim të vendit. Kompania Rio Tinto tha në një deklaratë që ne besojmë që projekti Jadar ka potencialin të jetë një pasuri e klasit botëror që mund të shërbejë si një katalizator për zhvillimin e një zinxhiri të pjesëve të vlefshme të makinave elektrike në Serbi. Megjithatë, duket se Vučić nuk bën asgjë pa një plan të fshehtë dhe ky duket se është një tjetër rast. Artikulli ka nxitur reagime të ashpra në Serbi nga media, analistë e politikanë serb. Kryeministri serb Miloš Vučević tha në Athinë prej më shumë se një orë bisedime me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, se përshtypja e tij është se kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti nuk do të themelojë asociacionin në komunave me shumicë serbe. Sipas tij, Kurti as nuk e mendon për themelimin e draftit. Kjo është përshtypja ime. Nuk mund të them se është mesazh zyrtar i Miroslav Lajçakut, por kam krijuar përshtypjen se Kurti nuk mendon të formojë asociacionin. Deri në fund të këtij viti askush nuk e sheh as planin aktiviteteve të tij në formimin e tij. Vučević. Vučević stoi se nuk mund të thotë se është më optimist për bisedën me Lajçakun, apo se ka marrë disa garanci se Prishtina ka vullnet shtesë për të qetësuar situatën në terren. Ai po ashtu njoftoi se Lajçak do të vizitojë Beogradin shumë shpejt dhe do të bisedojë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Drejtuesi i Institutit për Afrimin e Marrëdhënieve Ndëretnike Fatmir Sheholi, në një emision ka zbuluar informacione mbi veprimtarinë e UDB-s në Kosovë. Ai hapur pranoi se ka vjedhur dokumentacione nga sigurimi shtetërori i Sekretariatit të Punëve të Brendshme të Kosovës, të dhënat e cilëve do të bëhen publike në vitin 2023, me një miktimin, sepse edhe unë kam vjedhur, siç e thatë edhe ju, dokumentacione nga sigurimi shtetërori i Sekretariatit të Punëve të Brendshme të Kosovës, dhe kam rënë në një kontakt në vitin me një kolonel të CIA që punonte në misionin William Walker të OSBE-s në Kosovë. Dhe ai në vitin 2012-2013, diku më thot, ato dokumentacione që ke do të deponosh në vitin 2023. Kështu unë i kam thënë i kam dorëzuar të gjitha ato dosjet të bashkëpunëtorëve, dosjet të shënimeve zyrtare, shënimeve operative, i kam koduar dhe i kam dorëzuar dhe ato do të mbahen publike në vitin 2023. Po ashtu ai u pyet nëse vazhdon ende me i dhënë informacione ambasadës amerikane. Në përgjigje ai befasoi duke thënë se janë 10 deputet serb që janë të lidhur edhe me shërbimin sekret të Serbisë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla është pritur nga Ministra e Brendshme Federale e Gjermanisë, Nancy Faeser në Berlin për të forcuar bashkëpunimin në kuadër dhe të operacioneve të përbashkëta. Dy homologët e vun theksin tek bashkëpunimi i shkëlqyer mes policive të dy shteteve, këtu përfshihen operacionet e përbashkëta të tyre, por edhe në kuadër të operacioneve me Interpol, Europol e tjerë, në luftën kundër krimit të organizuar, krimeve kibernetike dhe migracionit të paligjshëm, informoi sot zyra e shtypit e Ministrisë së Brendshme për takimin në Berlin. Ministri shprehu mirënjohjen e qeverisë dhe policisë federale për mbështetjen e ofruar policisë kriminale dhe forcave Renea. Një grup prej 16 policësh janë krakolekeve gjerman në garantimin e sigurisë gjatë Europianit. Dy ministrat shkëmbyen si dhuratë dhe dy fanela të futbollistëve të kombëtarëve, për katës se ku prapa ishin emrat e tyre.
Këngëtari Luiz Jelli dhe fituesi i Big Brother VIP 2 ka përfunduar në duart e SPAK. Këngëtari Jelli ka shkallëzuar në prokurinë e posaçme me pretendimin se ka ndërhyrë në mënyrë të palishme, si dhe ka kërcënuar zyrtar të IKMT-s me qëllim që të mos shembe një objekt të palishëm në Shirok të Shkodrës. Sipas kallëzimeve, ndërtesa Palia figuronte në emrin e një 79 vjeçari, Zef Lagataj. Në kallëzim thuhet se Jelli tentoi të ndërhynte deri te kreu i IKMT-s, që kjo ndërtesë mos prishej, me pretendimin se ai ishte ortak me disa miq të tij. Sipas kallëzimit, kreu i IKMT-s Shkodër, Agim Ismaili, ka marrë vendimin për prishjen e objekti Paleje. Po atë ditë që është publikuar vendimi sipas kallëzimit, Luiz Jelli ka marrë me urgjencë kreun i IKMT-s dhe i ka kërkuar atij një takim. Takimi është zhvilluar dhe në kallëzim thuhet se Luiz Jelli ka kërkuar që të mos ndërhynte për prishjen e këtij objekti, të paktën për disa javë derisa ta legalizonin.